Selam, thët hoxh, kur je me abdes, a ban me shku të kafshët, po mendoj të pulat, atë prishet abdesi. Aleikum selam, rahmetullah. Pulat nuk janë kafsh, janë shpez. Por gjithsesi, pse po e përmend që mos më thonë shikuesit e kaloj hoxha edhe se mor vesh edhe kë. Pula nuk është kafsh, po është shpez. Merr një rregull. Shpezët dhe kafshët, të cilave ju hahet mishi, ndërtësira atyre, ose nevoja atyre e madhe dhe e vogël, nuk është e ndytë. Prandaj nëse të prek në rroba ose në trup, nuk ta prish abdesin. Nuk ta prish abdesin. Kjo është rregulla. Kafshat të cilat nuk ju hahet ushqimi, ato janë të ndyta. Prekja e papastërtive të tyre në rroba obligohet ndrrimi apo larja e rrobave. Tjetër është për shembull te urina e lopës, po e quaj kështu. Ti nëse ka rënë ai pik, mundesh më fal me çato. Tjetër është ti që s'mund me duru nga vetveti natyra jote. Na po flasim aspekti fetar, nëse ndodh, domethënë qani ose diçka nga papastërtia e tij me të prekën në trup, atëherë duhet me i ndru ato rroba. Nuk ban më u fal me rrobat e tilla. Por, si në rastin e parë, si në dytin, shkove të pulat, shkove të lopët, shkove të qani ose të kafshë tjera, abdesi parimisht nuk prishet. Abdesi nuk prishet. Kjo është.